Skënderbeu Përmeshku i humbet në shtëpi me Erzenin me rezultatin 1-3, në një ndeshje që për korçarët ka pasur histori vetëm në setin e parë, seti cili është fituar nga volejbolistët e Skënderbeut. Edhe seti i dytë ka pasur rivalitet deri në pikët e fundit, por pikërisht këtu diferenca është bërë nga Shijaksit, që ka fituar setin e barazuar lojën. Pas setit të dytë të fituar nga Shijaksit, korçarët e kanë ulur së tepërmi ritmin e lojës, dhe kjo për atë se kanë humbur shumë për sa i përket pritjes së topit të parë, ashtu siç nuk kanë qenë të suksesshëm as në lojën sulmuese, madje as në pozicionin 3. Me këtë humbje, korçarët kanë humbur edhe vendin e 4, vend që kalon këtë ekip në fazën finale.